Allahu thotë, Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Agjëruesve kena me u pagu pa hesab. Më leni të përfundoj me këtë vëllezër. Nëse një njeri, një njeri i cili ka të hyra të kufizuara mujore, apo thot dikujt kom ta ble një hedije. I ka 300 euro rrogë mujt. Qaq e s'ka më shumë. I thot dikujt kom ta ble një hedije, ama fort shtrajt kom ta ble. Sa të shkon menja për të fort shtrajt është, ha? 150 euro, gjysën e rrogës, boll për ta, të që të bjerë, gjysën e rrogës, shumë shtrajt po kom ble, 300 i ka i ngrati, gjysën të ka dhanë, 200 euro, t'jep. Maksimumi 300 një hedije ta blen, se mos ka se qato e ka rrugë, edhe pse është e pamundshme. Për një që është miliarder atë. I ka 20 miliard dollar në banka. Edhe thot, kom me ta ble një hedije, ama fort shtrajt. A cilët menja, 50 euro, 100 euro, shkon pak më të zogët. Ja, ma nalt shkon. Ti e madh më të çakaj, po. E Allahu që ka krejt, na s'dim sa ka Allahu. Ai thot, pa numër kam me t'jep, apo. S'ka numër që e, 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 e nxen çeku i shpërblimit për ty, apo. E ku të shkon mendja ty për këtë punë, apo? A ka mundësi me qenë, domethonë, e, njësi matëse diçka në dunja? Jo, vallah. Të nderuar vëllezër, këtë mos e harroni, apo. Çdo inkurajim në fe që Allahu na e ka përmend se ka me ju pagu. Njësia matëse e këtij shpërblimi cili është? Nëse unë them për shembull, nëse unë them, largësia mes këtu dhe Prishtinës është 40 kilometra. Apo i thot dikush, sa i bjen kjo me metra përkthehet. Sa se ka njësi matëse për largësi, apo do na me mat peshën e qësajna, njësia matëse është kush kilogrami, apo ka njësi matëse. Njësia matëse e sevapit, cili është Allah? Me çka matet njësia matëse? Kur Allah thotë kam me të shpërbly 10 sevape. Cila është njësia matëse? Sa për përafrim të nderuar vëllezër. Njësia matëse e një sevapi është ed-dunja ue ma fiha. Dunjaja çka ka n'të krejt. Kjo s'është funi, po, për ta afruar. Kurkun nuk ka në Kur'an, kush e bën këtë punë, 10 hektar tokë i ka. S'ka kështu. S'ka në Kur'an. Kurkun s'ka në Kur'an, kush e bën këtë punë, 100 kila dukat i ka. S'ka kështu. Ka qështu ka në Kur'an atë, edhe në hadith ka. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, dy rekate të sabahut khairun min ad-dunya wa ma fiha. Dy rekate të sabahut me i fal, më mirë se dunja dhe çka ka në të. Qështu. Ka thonë një euro sadak, 700 fish Allahu ta pagu. Sa është një fish na s'dim, a kupton. Qështu din shpërblimet ato. E për agjërim ka bigajri hisab, a kupton. Vlera e agjërimit është s'ka hesab. Ja vlen vallahi të nderuar për këtë Ramazan mu lodh, me nejt unt, edhe pa gjumë, s'ka gajle, shkurt është, po ja vlen që në fund mu gëzu, edhe fort mu gëzu, ngase kemi korr sukses të madh në këtë dunja, Jemi dalë në Bajram suksesshëm, po edhe ditën e gjykimit faqebardhë, i themi Allahut ja Rab, ke kërku prej neve as që ta mos me pi, s'e kena pi për ty ja Rab. Që kjo është e robit, e ki me pa pasaj çka është e Zotit apo. Nëse që kjo është bujaria e robit për Zotin, qysh jo merr menja është bujaria e Zotit për robin, nuk e dim, presim me shiju inshallah.